Do me thënë, kjo është një gjë që mendoja që do t'i ndodhte vetëm brezit më të ri, por na ndodh edhe mua tashmë, tani e kam dhe unë të vështirë të ulem, të përqendrohem dhe të lexoj. Duhet i zhduk fare këto, që të ulem të përqendrohem, se do ma marri mendjen telefoni, nëse dua të lexoj një libër, domethënë. Kështu që ajo kohë ishin njerëzit më emocional se sa tani, jam pak më të ftohtë, më indiferent karshi gjërave. Edhe që i ka bërë koha njerëzit Është fast food time. Është fast food, po. Fast food time. Do të thënë, haj fast food, oh, gopa, po si çaj ke futur stomakut? Ti nuk e di kur që i bën asaj. E vërtet. Unë dua të kuptoj, publiku të ka kërkuar, ose kur themi publiku, publiku është gjë shumë e madhe, po njerëzit që të kanë ndjekur gjatë karrierës tënde dhe kanë pëlqyer artin tënd, të kanë kërkuar që të vijosh? Patjetër, Këto kohët e po fundit? patjetër, dhe nuk e ke idenë sa keq ndihem unë kur ato fansat paktën, po ai publik, se ai publik që kërkon dhe unë nuk kam pasur mundësinë t'ja u kthej back në kuptimin, jo se s'kam pasur mundësinë, por nuk ka qenë ajo koha që t'jap vlerat e mia, sepse nuk kanë qenë të shtruara gjërat në tavolinë siç i dua unë më tashmë, dhe detyrohem që të mënjanojmë dhe gjej rrugë, kam gjetur gjithmonë rrugë të tjera. Nga kënga shkova ke poezia, ke shkrimi, nga shkrimi shkova gjithmonë, shkova prap ke arti vizual, ke piktura, domethënë, unë kam gjetur rrugë zgjidhje ose rrugë dalje të tjera që janë po në art, por për të plotësuar linarën që i mungon kjo pjesa e muzikës, se tani le të jemi, le të flasim drejt, domethënë, ti kur kupton që nuk është e lehtë luftosh me mullit e erës i bie, domethënë ti nuk bën komerç dhe stepesh pak dhe thua do vi, kur të vjet kohë e duhur, do bëj një material të duhur. Më kupton? Domethënë nuk është më si më përpara dhe më vjen keq për faktin që nuk u jap dot atyre ata që ato duan nga momenti që nuk janë gjëra zinxhir. Është ky rrethi që të thuhet që të hap këto rrugët, që të lejon ty që të bësh, ta zëm kam qef bëj një koncert unplugged. Janë shumë gjëra që mungojnë për ta bërë të mbledhur njerëzit, duhet një salla dhe kjo, po nuk funksionon Ministri i Arsimit që t'i bëj ajo e kulturës, më falni. Janë një sër gjërash. Pra, gjithë problemi është te thelbi, te financimi. Po, ke financimi, sepse ti nuk mund t'i bësh e vetme këto. Unë mund të këndoj edhe ke shtëpia me një mikrofon edhe t'i them njerëzve, po nuk do më duket një Jo, gjë. sigurisht. E çfarë ishte fenomenale një rikthim, një koncert i atij brezi? Besoj do ishte vërtet fenomenale. Nuk e di a jeni mbledhur Se një herë ta diskutoni. Shiko, nuk të thash që ka humbur ajo ndjenjë, ajo, ai shpirti i të mbledhurit me këta njerëzit e duhur për të bërë diçka të saktë. Kur futet në mes paraja, prishet gjithçka. Kjo para e prishi botë. Po. Edhe këtu futem edhe unë ke ata njerëzit, më falni, ja shpjegoj. Më bën një ofertë për të kënduar një muzikë filmi. Nuk dua të përmend emra, kush, si, qysh, tek, po më thot, kam ndërmend që të bëjmë këtë dhe do vish, kam qef të jetë kolona zanore me zërin tënd. Jam dakord, edhe direkt pyetja e parë që bëj unë si artiste, dakord, por kush përfitimi im? Se është normale që ti të presësh, që të marrësh diçka nga ky projekt që po zbatohet. Dhe kur flitet për film, nuk është më si përpara, tani filmat financohen, bën, E bëjnë ka para një pas, X po. buxhet. Thot, më fal, po, nuk ka lek. Po atëherë për çfarë do vi unë, sepse është një disrespekt që mua më bëhet nga ky momenti që ti më fton. Nëse ti fton për 5 veta, 4 i paguan dhe këtë personin ti thua që unë kam dëshirë shumë të kem vokalin tënd, por nuk ka lek, unë ofendohem si artiste, sepse nuk është ndarë gjëja në mënyrë të barabartë, them, e kupton? Dhe them, në drejt të vej ajo që do ngelej kujtim zëri im në një X kolon zanore të filmit, nuk më kam vlerësuar për faktin që duhen gjë, kur jam pa lek për të gjithë jam dakord, por Kur janë me për ca me lek dhe për ca pa lek. Ca të nënës, ca të njerkës tonë. Diçka dhe kështu që i kam refuzuar, domethënë. Dhe duket sikur kohët e fundit, vitet e fundit je përkushtuar pikturës më shumë. Çfarë të të bëri që ta uh, përqendroje këtë dëshirën tënde për art tek piktura? Atëherë, kjo unë nisa të bëja një fakultet të dytë para disa vitesh dhe për art design dhe aty kuptova që jo vetëm unë, po dhe profesorët që piktura ishte gjëja e duhur me që po bëja atë dhe u diplomova dhe fitova dhe vendin e parë. Ti e zbulove talentin për pikturë. Shiko, un kam pikturuar e ah, vogël, ah, po vonë un uh, jam bindur që mund të bëj dhe un diçka, më kupton? Pra e kishe e di që nuk, nuk është se kam bërë shkollën për jo, piktore, domethënë jam autodidakte. E bëra shkollën më mbrapa dhe ajo ma shfaqi mm -hmm. që un mund un mund të kisha Po piktura më lejon atë arratisjen të bëj çfarë të dua unë, pa më thënë njeri që këtu e ke bërë mirë, apo këtu e ke bërë gabim, apo këtu të ndalon njeri sepse do shfaqësh diçka lakuriq, apo nuk ka kom, nuk kam komplekse. Dhe është e vetmja gjë telajo që mua më lejon që komplekset e mia s'kam pse t'ja fsheh mm -hmm. askujt. Po t'i zbraz dhe t'i tregoj aty si të Se më më krijon përshtypjen që ti je njeri që nuk ke komplekse. Pra. Uh, nuk kam komplekse, vërtet, po kam një sedër të sëmurë, si të thuash. komplekse nuk kam dhe mund të them që jam më avangarde se brezi tashmë i ri dhe dhe më vjen shumë keq për këtë mm -hmm. se mhm. kam hasur kam hasur një mendësi ndryshe nga që unë e kam perceptuar për brezin e ri, nëse do krahasojmë me rininë mm -hmm. në mhm. kohën time. Ne kemi qenë shumë avangard në kohën tonë dhe vazhdoj, unë vazhdoj prap gjithë kohës, dhe pse mosha mbase nuk do donte të më lejonte, po nuk kam pyetur ndonjëherë për moshën, Dhe jam gjithmonë në evolim e sipër. Si ka mundësi që brezi i ri në moshë në kohën tuaj ishte rebel dhe i emancipuar dhe avangard, siç the ti? Po. Ndërkohë që duket se brezi i ri tani është i është rikthyer pak atyre traditave. Po, është bërë ka një lloj vetëcensurimi në pjesën e madhe. Është bërë konservator dhe më e keqja se sa konservator konformist. Konformiste dhe, hmm. dhe një shoqëri e re maskiliste. Domethënë nuk po, po them se po të hyjmë këtyre feminizmit, maskilizmit, janë gjëra tjera, por uh, kjo është për të ardhur keq. Se me kalimin e viteve duhet bëhen gjërat më mirë.